Përshëndetje. Sot do ju flas për kanonin në lidhje me romanin Prilli i Thyer. Pra do interpretoj sa pjesë të kanonit të Lettu Gaxhinit në lidhje me ata që gjejmë në romanin Prilli i Thyer të Ismail Kadares. Lejoni ta filloj me dy studiues të huaj që kanë vizituar Shqipërinë në fillim të 1900-s, Alexander de Grand, që është francez, dhe Edith Durham, që është angleze. Tani një libër që është publikuar në 1901-shin, mbi Shqipërinë e Veriut, de Grand shkruan për shembull se tek shqiptarët ka një gust o ka një shije të papërmbajshme për hakmarrjen. Pastaj vazhdon për shembull dhe një pjesë tjetër të librit thotë se ka një tendencë që dyshimi, desha them ofendimi më i vogël, hakmerët me një erë. Dhe pasaj vazhdojnë për shembol e fletë për faktin se vlerësohet shumë deri, por nuk vlerësohet shumë jeta. Dërsa Edith Durham, e cila Allahu ka shkruar një libër mbi Shqipërinë e Veriut, në 1909 është publikuar, vërend se për shembol, si pasaj të shqiptarët në veri shkruan ajo për shembull, nuk ka shmi më të madhë se sa të pastrosh nderin për një shqiptar. Këtu e ka fjallën si që thash për njërë të veçanë për Shqipërinë e Veriut, në kuptimin se në qëse të shbar pis nderin, në qëse je shndëruar, duhet të rrezikosh çdo gjë që ta pastrosh nderin, në atë kuptim. Pastaj vazhdon për shembull dhe thot pikërisht këtë gjë në një pjesë tjetër ku thot për një shqiptar në Shqipërinë e Veriut është më mirë për ta të vdesë sesa të humbë nderin, që të turprohet. E pasaj vazhdon se si për shembull të shqiptarët ishte fiksuar ideja se për çdo gjë e argumentonin çdo veprim që banin, thoshin që kjo është në kanunin e Lettu Gaxhinit. Tani të vazhdojmë me atë që besoj se është pika kryesore për sa i përket asaj, që në vërtet kanuni, po ta lexojmë me kujdes, bëhet fjalë për një shoqëri patriarkale. Çfarë do thotë shoqëri patriarkale? Shoqëri patriarkale do thotë se në vërtet ka pak liri për individin e parë. E dyta, nuk ka një autoritet politik shtetëror që të garantoj, si më thënë, bashkëtesën mes individëve, të ndeshkojë ata që për shembull mund të kenë bërë një dëm kundër individëve të tjerë. Dhe kryesore është se në një shoqëri patriarkale individi nuk ka shumë liri dhe dyta drejtohet normalisht nga kryetari i familjes, i cili ka edhe drejt që për shembull të ndeshkojë antarët e familjes, të vendosë nëpër të familjes e kështu me radhë. Pra, një farë mënyre shihet çdo gjë, pothuajse çdo gjë në mënyrë kolektive, pa parë dhe pa pasur parasysh edhe individin, autonominë e individit. Dhe në të rast, ai që drejton vërtet, siç e thash, është kryetari i familjes, që është mashkulli më i vjetër. Në rastin kur është i ati, vazhdon i ati, kurse përndryshe në që se janë shumë vlezër,
drejton vllai që është i pari, që është më i vjetri. Pastaj, për shembull, po të lecioni kanonin një pjesë thotë që madje babai ka drejtën e jetës mbi fëmijët. Dhe këtu e përsëris nuk po flasim thjesht për fëmijë që mund të jenë 19 vjeç, jo se për fëmijë që është 19 vjeç, në vërtet prindi ka drejtën e jetës, se kjo është absurde, por po flasim edhe për njerëz që ishin mbi 18 vjeç, sepse do të kemi parasysh se këto ishin familje që mund të shumta në kuptimin se mund të kishte edhe 20 ose 30 anëtarë në familje. Dhe siç e thash, këtu bëhet fjalë për drejtimin edhe ndaj atyre që janë mbi 18 vjeç. Dhe kjo për shembull apo të kuptojmë një gjë se si në vërtet akoma edhe sot për shembull ka në një shqiptar që e shef fëmijën si një farë mënyrë një prëndësi të vetën, por në vërtet duhet kemi të jemi kujdesshëm në kuptimin se që nga momenti që lind vërtet fëmia fiton një autonomi, një identitet ndarë nga çdo person tjetër. Dhe kur flasim këtu, siç e thash, për sa i përket nocionit të një shoqërie kolektive, kjo është lidhur edhe pastaj siç do shohim edhe me aspekte të tjera, në kuptimin se pastaj çdo gjë lidhet me kolektivitetin dhe për shembull edhe kur bëhet fjala për martesën ose siç e thash, për sa i përket një dami që dikush mund të bëjë, atëherë bëhen përgjithësinë gjithë familja nëpërmjet kryetarit të familjes. Dhe nuk kemi nocionin e përgjithësisë individuale. Të shohim për shembull martesën, pastaj do flasim edhe për gjakmarrjen. Për shembull, për martesën, thot derisa ti ket prindrit gjallë, djali, edhe kur është mbi 18 vjeç përsërisë, thot në kanon, djali nuk ka drejt vendosë mbi fejesën apo martesën e ti, sepse vendosin prindrit dhe në të rast kryesisht, ose po thuaj si gjithë mënyrë totale, është jati. Naturisht edhe për vajzën vendosin prindrit, por në ryshin ka djali, sepse djali në qëse i vdesin prindrit atëherë vendos vetë, thot kanoni. Dërsa për vajzën, edhe po t'i vdesin prindrit, thot në kanon, ajo nuk e fiton autonomin, por duhet vendosin vëllezërit e saj ose kushrinët e saj. E kemi fjalën për vajzën që është akoma e pamartuar. Ndërsa, kur është martuar, për shembull, një vajzë që është martuar, po mbeti vej, po i vdish burri, atëherë thot që grua e vej ka drejt të zgjedh vetë burrin. Thuhet në kanon. Tani, kjo që janë fatikisht, në qëse në një grua dhe kishtë studiuar mirë kanonin, kam përshtypjen se mund t'i kishtë barë edhe në një kurth burrit vetë, po e thëmë njërë ironike normalisht, njërë që të zgjedh pastaj vetë kur t'ishte vej, njërë që kur t'ishte vejt të zedhë një person që i pëlqen dhe jo një person që i kishe vendosur tirë në përmjet prindërve ose vlezërve. Dhe normalisht shëshëria patriarkale, pra shëshëri është edhe një shëshëri maskilise, në kuptimin se gruaja shihet thjesht si dikush që duhet i bindet burrit. Dhe për shembull shkruan një pjesë që të kanonit thot gruaja me ndenjë burrit në sundim, një ndër detyrat e gruas, që do thot që gruaja duhet të bindet burrit dhe të mos e kthej fjalën pak a shumë. Kjo është ajo ideja e qëndrimit në sundim
të gruas ndaj burrit. Tani shohim pjesën e gjakmarrës, që është jo pjesa që trajton më shumë kadreja, por siç i thash edhe patriarkalizmi dhe maskulinizmi janë të lidhura me sa i përket edhe prillit të thyer. Tani për gjakmarrën në kanon për shembull kemi një pjesë ku thuhet gjaku gjak, gjoba gjob. Që do thotë që në qofë se dikush ka barë një dam bjetën i dikuj tjetëri, nuk mund të ashlyje këtë dam me një gjobë, po duhet të ashlyje me gjakë, kjo është paka shumë ideja, që gjoba nuk mund të zëvendësoj gjakën. Po ajo që është më rëndësishme akoma, është se një pjesë të kanonit thua që gjaku nuk s'hup kur, po të lexojmë kështu, fjalë për fjalë. Që do thotë që gjaku duhet mes vazhdimisht, duhet mes gjithmonë. Dhe kjo nuk kupton se si ajo ideja e, si shë thash për para, ideja e hakmarrës, në këtë rast e marrës gjakut, marrës hak të gjakut, e mbeste si një ide që vazhdon të mbeste një jetën e njerëzve për gjithmonë, deri sa një familje të merë të gjakun, ajo dhe në këtë kuptim, njerëzit ndaleshin në kohë, sikur dikur kohë ndaloa dhe çdo gjatë dohet me si kur t'ishte aji dam që mund t'ishte barë para shumë viteve dhe si kur çdo gjatë është nuk shien për para gjatë, por ma shumë nga mrapa, këte po themën, për të marrët hak që mund t'ishte ndodhë për një konflikt shumë ma për para. Dhe akoma për shembull, një pjesë tjetër thotë që gjaku për gjak me mbet, do më thënë gjaku duhet mes për gjak, s'duhet të zëvëndësohet me një gjak tjetër, pra kjo ishte ideja. Tani të shojmë përsa i përket asaj që thash përgjësia kolektive në lidhe me gjakmarrjen. Thotë që brenda 24 orëve, për një krim që ka shkaktuar vdekjen e dikujt, janë përgjegjës, jo vetëm ai që e ka bërë krimin, që në kanon quhet dorasi, ai që ka përdorë dorën, në atë kuptim, për vrarë individin tjetër, por janë, thot, brenda 24 orëve, janë përgjegjës të gjithë antarët e fisit ti, pra edhe nipat e kushrinjt e tjerë tjerë. Mbas 24 orëve, atëherë janë përgjegjës vetëm familjarë, jo kushrinjt e nipat e tjerë tjerë, po vetëm ata që jetojnë njëjtën familje me ta. Dhe që që kuptoni, pra është fjala për një përgjegjësi absolutisht kolektive, sepse vazhdon të mbes përgjësia jo vetëm të personi, mas 24 orëve, brenda 24 orëve të gjithë antarët e familjes. Mas 24 orëve të gjithë, brenda 24 orëve të gjithë antarët e familjes, të fisit dhe do më thënë kushrinjt e nipat. Mas 24 orëve të gjithë antarët e familjes, kjo është shumë rëndësishme, dhe që kuptohet me familje? E përsëris, tu nuk bën fjalë për familjet vogla që mund të jenë sot për shemb 4-5 veta e kështu. Jo, në përgjithësi bën fjalë për një familje që ishin mbi 20, ndoshta edhe 25 veta, nuk e di, pak a shumë. Dhe ajo që është e rëndësishme është se si në këtë rast çdo gjë shihet në mënyrë kolektive, domethënë një person detyrohet që të jetë përgjegjës edhe për një veprim që ai s'e ka bërë, por mund ta ketë bërë dikush tjetër. Dhe këtu e kuptoni shumë mirë se sa absurde është kjo gjë në kuptimin se fund-fundit askush nuk mund të drejtojë trurin e dikujt tjetër. Natyrisht, është fatkeqësi për çdo që mund të ndodhë, por do të them që dhe kjo lidhet me një gjë tjetër që mendoj se është shumë e rëndësishme që thuhet, se në vërtetë sa herë na ndodh që të krijojmë atë idenë e përgjegjësisë kolektive mbi diçka që mund ndodhe.
Kur në vërtet, si pas me e, po, dhe ma lesh edhe në qëshërit moderne, së po në thamon, tu të ndajet përgjësia kolektive nga përgjësia individuale, në kuptimin se në qëpëse dikush bën një veprim, së mund të jenë përgjëzës njërës të tjerë në qëpëse të s'kanë bashkëpunuar për atë gjë. Ndërsa, si që tha, shtu këtu shies gjithmonë një konflikt mes familjesh, ma shumë se sa mes individesh. Dhe se si një zakon që ishte fiksuar në mendin e ishte pranuar si tillë, vazhdonte të bjetonte për dhjetra vite, ndoshta edhe mund të kalonte edhe shekulli kështu me radhë. Pikërisht për atë, sepse siç e thash, shije si një përgjegjësi kolektive, jo individuale. Dhe kjo mendoj është një ndër absurditetet më të mëdha të kanunit, sepse siç e thash, përgjegjësia duhet të jetë individuale dhe s'mund të jetë asnjëherë kolektive kur nuk kanë bashkëpunuar shumë njerëz, sepse askush s'mund drejtoj trurin e tjetrit, në këtë kuptim po e them. Tani të shohim dy aspekte të tjera që janë të fundit, ndera dhe mikpritja. Tani edhe për të ndera, për shembull, akoma thot që ndera e marrun s'falet kur. Do më thënë, ideja se në qo se dikush të ka turpruar, ti s'do t'ja fale shkur, sepse normalisht po e fale, ose do më thënë, po pranove se nuk duhet ta marrësh nderin tënd, që ta ka heshtur dikush, që t'ka korritur, si thuaj, o turpruar, atëherë, thot, ati i cilët ju murë ndera, dzehet i degun, ka kanuja. Pra, ati që jashtë marrë nderi, që jashtë shnderuar, ashtë si kur t'ishtë i vdekur për kanunin, në njërë që fiton jetën, rinë gjallësh, vetëm kur merë prapa nderën që dikush ta kishtë hequr, dhe kështu që ishte ideja, si që ta është kjo fakti se në vërtet një person duhet të jetoj me nderë dhe zëherë që mund të vjetë dyshim nderë ati, atëherë duhet bashkë dhe gjanë që të fitoj nderën sëpse tjere tjere. Po, në vërtet, këtu zbanë të fjalë për konflikte ndoshta edhe të mëdha, po shumë herë, kjo në cunin nderës, mendojnë se bajnë fjalë edhe për konflikte të vogla që mund edhe të tolerohëshin, se janë absurditete që njërzit fiksohen pas gjarat të vogla. Por si që thashë, në qëfë se ki të fiksuar në cunin e nderës, atëherë, ndoshta për shdo gjaj vogël të ullet krenaria dhe nga kjo do të tentosh gjithmonë që të marrësh hakun edhe që të kthesh çdo gjë siç ishte përpara. Dhe ky është në ndër absurditetet më të mëdha, që është që mos të jetë njeriu pak tolerant. Natyrisht nuk po them se nuk ka vlerë që njeriu të jetojë me parime, sepse mund të jetë edhe ai opsioni i kundërt ku çdo gjë blihet me lekë, dhe kjo është gjë absurde, sepse jo çdo gjë mund të blihet me lekë, por nga ana tjetër do të kemi parasysh se njerëzit asë nuk duhet të ofendohen për gjanët vogla, sepse shumë erë nga gjanët e vogla, nga ofendimet e vogla, pastaj kalonin të konfliktet e mdha. Kjo është ajo që duhet të them. Dhe ndera ka dhe një nëcën tjetër, që nuk shem të ardhme, nuk shem për diçka mirë, po fiksohet me të kaluarën, fiksohet të ideja që çdo gjë do të thejtë si kur të ishim kaluarën. Një dëm që të ka barë, do t'ja kthesh edhe ditë me të njëjtin dëm. Kur vërtet, për një dëm që mund të bëjë dikush, do të ishte më mirë që njerëzit shihnin për të ardhmen, jo të fiksoheshin në të kaluarën. Këtë dua të them. Tani të shohim edhe pak për sa i përket në fund mikpritjes. Edhe këtu për shembull kishte abuzime me këtë nocion, sepse për shembull thotë po të hinin në shtëpi miku, gjaks me pas, do t'i thuash mirë se erdhe, që do të thotë që edhe nëse je në konflikt me gjaku me të, pra je në konflikt gjakmarrje me të, miku po hyrë në shtëpi, ai është mik dhe nuk mund ta nxjerrësh nga shtëpia kështu, duhet t'i thuash mirë se erdhe.
Pra ka një nocion të të pruar edhe këtu përsa i përket mikpritjes, sepse pasta njerëzit me të nocionin mikpritjes mund të abuzojnë normalisht. Për shembull një pjesë tjetër thotë po banin dojtë pun të keshë mikun në buk të andë arsyja lypjet prej teje. Pra, që si dikush ashtë në mbrojtjen të andë, ashtë miku yti në mbrojtjen të andë, sepse ka kërkua mikpritjen të andë, për çdo gjë, pastaj bie përgjegjësia mbi ty, sepse ti e ke mikpritur. E kështu me radhë, përsëri për shembull një pjesë kanoni thuhet që kur thot dikush jam miku i një ati, pra të drejtohet ty duke thënë se jam miku i yt, ti ke detyrim që ta mbrosh. Ta mbyll se pastaj do flas pjesën e ardhshme, do flas për sa i përket prillit thyr, po ta mbyll me pak nocione, pra se si për shembull në rastin e prillit thyr, Gjorgu ishte detyruar që të pranonte zakonin e gjakmarrës dhe nëpërmjet të atit të vazhdonte gjakmarrin dhe vazhdonte atë nocionin siç e thashë të përgjegjësisë kolektive dhe jo individuale. Në kuptimin se njerëzit pastaj vazhdojnë të marrin hakun e gjakut edhe pas shumë viteve, edhe pas 70 vjetëve, që ishin konflikti mes familjes Berisha dhe Kryeqyqe. Plus asaj, ajo që është e rëndësishme, si pas me, është kjo që mund nxjerrim një mësim edhe nga kjo gjë, është se para duhet, nuk duhet fiksojmë me këte nocionin e përgjegjësisë kolektive, sepse mendoj që kanë ndodhë shpesherë se të krijojnë një urrejtje për dikam, për një kombë, për një familje, për një zonë, thjesht sepse një antar i familjes, një banor, një zonë, një në shteta si një shteti ju ka tretuar kesh dhe krijoni direkt atë psikozën ose përgjegjësinë kolektive. E dyta mendoj është kjo që njerëzit nuk duhet të ofendohen për gjëra të vogla. Dhe mendoj se në të rast është shumë e qartë se si ne shqiptarë shpeshherë ofendohemi për gjëra shumë vogla dhe duhet ta kthejmë kohën ashtu siç ishte dikur, domethënë na ka bërë dikush një të keshën kaluar, duhet t'ia kthejmë ashtu tamam siç na ka bërë, pa parë për të ardhmen. Kur në vërtetë mendoj se gjëja më mirë është njerëzit të shohin më shumë të ardhmja se sa të fiksohen me një dëm të vogël ose një ofendim vogël që mund të ketë ndodhur në kaluar, sepse pastaj nga ofendimet e vogla lindin shumë herë dhe konfliktet e mëdha. Okej, atëherë unë kam baruar, ju falenderoj për vëmendjen dhe interesin, shpresoj të ju ketë pëlqyer. Faleminderit për shikimin.